gjithë boni bi mas ma shumë, nuk e di sepse Zoja Zotërisi që thash do t'ishim tuar me Zotin Ahmet Pemqi. Ahmet, mi mërëma, mirë se merdhe. Mirë se merdhe, mirë se luftum. Për mua është kënaqësi, është hera parë që i kam ish drejtor policie. Edhe poet njëkohësisht duhet jesh rast unik i herë e para punës në Shqipëri. A ka një rast tjetër që të ketë botu libër me poezi në i drejtor policie si mas informacioneve që ke? Ka. Ka? Po. Kush ka je? Është pikërisht Hil Mosi, ish drejtor i policisë shqiptare. Aaa, po ti na qove të vlerat, po. Jo, po që na qove të rilinda, si. Po të atë të vërdetët, si. Na qove direkt të rilinda, si, po të të vërdetët. Zonja e zotri, ju prezentoj librin Udhë në pasqyrë, nga Ahmet Premqi, vlim poetik. U dashur Ahmet, lutem regjia se unë kam prova, zonja zotria, që është mik, shkon edhe e blen librin, nuk pret me ardhë me adhuru. Ma nxirri pak, ja shiko, tek kam fotot, kam shku, e kam blen librin. Këtu tashti kam marrë, ja ku e ke edhe penin, du që ma japësh, këtu i dashur, direkt, tashti, shu është, orna. Të falenderoj shumë. Falenderoj unë ty. Pra si që thash, kemi një figur... Poliedrike i bjen me kenë këtë rast, se i bjen me kenë me disa drejtime. Duke qenë me vite gjata nga... Me sikur i du të kesh titullin general, e? Po. Po, general. Pra, me titullin general kemi edhe poet. Ka qenë drejtori policisë shtetit për... Sa vjetë? 3 vjetë. 3 vjetë drejtori policisë shtetit, disa vite drejtori policisë në... rrethet ndryshme, qytetet ndryshme të Shqipërisë, unë e maj mend në Shkodër të paktën, ke qenë për i periudhë goxha... 2 vjet e gjysmë. 2 vjet e gjysmë. Tashti ndodhesh në ILTKP? Në ILTKP. Do me thonë, tashti jetë e i vendi kur shtuhet me cancer. Tashti aty duhet me hetu këtë të mdhej. Pasurin e këtyre të mdhejve. Po sigurisht, si pas ligjit që rregullon normët dhe... Vërgëndarin e kësë institucionë. Qatë duhet e apunë, punë me bela, me hinë e gjithë pasurit e këtëve punëve mu. Duket punë me bela, nëse s'po merënë me këtë punë, kja është punë e shtetit që ke për të bërë. Flasim pak për librin Udhë në pasqyrë. Kur ke fillu të shkrush? Unë që është e vërtet e ismet njerë të falenderoj që më ftove, ju urej dhe suksese me televizionin e li, së ndjek. Falemrejt. Unë kam filluar të shkruaj që në vegjlije, si thonë. Në shkollën e mesme kam botuar poezi, po ashtu dhe në fakultet. Dhe bile kjo bëshkak që unë të mendoj për një vëllim të ri me poezi për ta shkruar, jo për ta botuar. Dhe më thonë kjo është vëllim... Shkrum nga filimi, nuk ashtë se kemi edhe poezit vjetra, të rinistë... Këtu poezit e vjetra në fund të dhëllimit. Vetëm ato që u bën shkak për të vazhduar e për të kryuar poezit e reja, që janë përmbledhura të gjitha në këtë dhëllim. Si ta pritë në livrë? Drejta një është pritë shumë mirë. Ke nëjë atite, parajeri librit ke dhënë... Herë pas herë kam shkuar për miqë, për dashamirës që kërkonin që unë... Ti isha aty prezent. Ti isha prezent. Sigurisht që jo të gjithë miqë dhe shokët e mi e duan poezinë, të jemi sinqertë, po... Poezia është pak elitare, dhe më thanë, jo gjithë kush lexon poezie. Për respektin tim dhe për atë që ka përbënde një farë surprize kjo punë, kanë arë shumë miqë e shokë, kanë marë librin dhe botusi është shumë i knaqër. A, kështë, gjë e kërësuar me ka një knaqër në botusi. Dhe gjë i rasin të falenderoj shumë, sepse ka qenë shumë i gatshëm për ta kaluar këtë sfid me sukses. Po gjatë kësë të është i ndrashuj kureshtin, gjatë kësë kërë ke kënë drejtor policijë, të shkruj poezi? Unë kam ledzuar vazhdimisht letërsi. Unë pas marimit fakultetit dhe me angazhimet shtetërore që kam patur, sigurisht që si kam përzirë asë njerë poezin me punën ose letërsin me punën. Dhe kjo është një surpriz dhe për disa miqtë mi... Po mirë, që të më thonë kjo që 3 vjet e gjysë si ke qenë
drejtor, 3 vjet që ke qenë drejtori i policisë së shtetit, nuk ke shkruar ndonjë poezi, s'ke ndonjë varg? Sigurisht që po. Ma pra. Sigurisht që po. Në her pas herë u kam hedh ato përjetime që kam ato momente. Kam idenë që nuk ke bë gafën, mi thon tjerëve, shikoj tash se po shkruaj poezi. Jo, drejtori i policisë po shkruaj poezi, kështu thonë. Gjithse që ti je me kushjet, këto gjithë drejtorët e policive janë laku për shumë gjana. Dakor? Ti duhet të jesh, mos themi vetmi, në të paktën ndër të vetmit që nuk je laku për asnjë gjë, më vjen. Po të them të vërtetën, në gjithë karrierën time un nuk kam pas probleme sepse në çdo moment të punës time kam qenë shumë i angazhuar, shumë i përgjegjshëm për detyrën që kam kryer. Dhe po këtu edhe sigur, edhe me keni përgjegjshëm këtu hallas deman po u krujen apal s'ka po shikoj mundësi që ti ke këtu sigurisht që gjithë gjërat nuk kanë shkuar mirë se i thon 25 vjet karrierë por jam përpjekur që një sekond 25 vjet karrierë po po pse studi si rregull duhet të dal pension tash 25 vjet ju delin pension ju që keni punuar për çfarë s'ka duhet të mbushësh moshën për dal. O, po pse, nuk është si në Amerikë që me 25 vjetë punë, që ufëse i ke policia kështu e ka dhe këtu më duke që me 25 vjetë në pension? Në fakt ka ligje shumë vende e kanë që kur më bërën detyrat larta shtetërore kalon në... Pension special, më dje? Ke një përfitim nga shteti, po këtu nuk është aplikuar. Kështu që prende jemi detyruar të angazhohemi të... Kemi shtetë prafë atë. Dhe të është një në rrugë, është punë. Me që da thejmë, besoj prapë e bënë punën me dëshirë, me përkushtim. Po, pa disutim. Jemi detyruar që edhe t'i shërbim detyrës ku atë në ngarkohet. Cilë është pozicionim ku ki qenë me i knashur vetë? Do më thonë, sepse me të vërtet mund t'i eshë një post shumë platë si që është policia, drejtori policisë shtetit. Po, në base në është ta drejtori policia një rreth mund t'i eshë ndjerë shumë ma mirë se sa atje në maje. Ose këtu te ilet DKP-ja, ose te hetimi tatimor. Diku duhet jesh ndjerë më mirë vetë? Më mirë jam ndjerë në vitin 2000, unë transferohem nga Prokuroria e Tiranës në Burrel. Po? Sigurisht që ditë të para mendova gjatë për ta lanë punën, por me që titulari institucionit atje më erdhi më takoj dhe më rekomandoj që të mos e lija punën, unë mbaj mend vitin më të mirë të karrierës time në Burrel. Ashtu, he? Se... Sepse isha më i qetë. S'kisha përbërë. Nuk isha përgjithsi shumë për detyrën që bëja, kështu që atë vitë mbaj mend më të mirin. Po cili ka qenë momenti më i vështirë gjatë gjithë karrierës ta? Ke pas momentet vështirë? Momentet vështira kam kaluar... Se Shqipëria është vetë e vështire. Kam kaluar shumë. Sigurisht që në kohën që kam drejtuar policinë kriminale Qarku Tiranë, kam pas angazhimet delikate. Në timin e një sërë që është vështira për kohën. Pase drejtori i policisë Shkodër sigurisht që ishte një qark i vështirë dhe fillimisht ishte një sfidë e jashtëzakonshme për mua. Por me kalimin e kohës, me stafin që kam patur atje, arrita të jem shumë i kënaqur me punën. Isha po gati me të pyet, pse është i vështirë Shkodra? Po kur vajta unë, vajta në i moment shumë të vështirë, sepse gjendja kriminalitetit ishte shumë alarmante. Qarë vitit ishte? Unë isha në vitin 2003, 2000... mesi i vitit 2003. Edhe... mirë po... Si, shkëdanë përgjithsi janë edhe shumë mikë pritë, sa të asha mirë, njerës që... Janë, po unë nuk e njifja. Shkodrën unë e njifja shumë pak në ngjarje shumë delikate që shkoja për 2-3 ditë dhe mduke shumë e vështirë. Po kur u ambientova atje me njerëzit, me terrenin, po dhe me kulturën e admirueshme që ka Shkodra, unë sot kam shumë nostalgji për Shkodra. Që kanë poezinë të anë prej Ametit? Apo duhet lezosh poezinë që të njohish Ametin? Po sigurisht që kush ka durimin dhe kohën e durë mund t'i lezoj, është pik-pik është gjithë karriera ime, gjithë momentet e mija, përjetimet e mija të edhe të karrierës time. Ka, të regoj, dhe përthon, ka poezi që janë të frimzume nga karriera, nga puna. Sigurisht, që në veçli, dheri mësot. Dheri mësot? Po. A je i kompletum? A një është i kompletum? Ke potu edhe i liber, ke arrit majet më të lartat suksesit. Unë i knaqër jam që bërë këtë liber. Në fakt, unë isha shumë i frenuar për ta bërë këtë liber, me gjithë se 2-3 miqtë e mi shumë ngushtë që e dinin këtë pasion timin
më shtynin shumë që unë të botoja një vëllim, i bëra gati dorëshkrime dhe pas shumë pikpytje që kisha me vete një qova Besnik Mustafaj, për t'i lexuar dhe sigurisht për t'marë një opinion negativ, nga Besniku. Nga Besniku. S'ta ban Besniku atë punë. Nuk flet kollaj keq Besniku. Besniku është oportunist. Jo, është. Është oportunist Besniku. Është një problem ja dhe unë që në pikpamin e letërsisë nuk nguron për të thënë fjalë të këqija. Dhe pas 2-3 ditësh kur më bën telefon dhe kërkoi të më takojë, unë ndjeva akoma me dilemën që por kurse si për të botuar poezitë. Pas takimi që bëm, ati i këshim pëlqyër dhe për mua pa tjetër që ishte një knasi e veçantë. Dhe a i sistoj që unë t'i botoja këto poezi dhe a i hapi derën, si thonë. Për, si ndjesht është ashtë modhe si autor, si shkrimtar? Si kolegu i Besnikut. Si kolegu i Besnikut, si ndjesht. Sigurisht. Sigurisht i knashe. Shiko, nëse nëse pas nëse të vjeni ofertë prapë për drejtori i policisë shtetit, do e pranoje? Mendoj që jo. Nuk do e pranoj? Jo. Për çfarë si? Po sepse di çfarë ngarkese ka ajo detyrë. Di çfarë angazhimi duhet për atë. Dhe nuk do e përballoje dot? Nuk. Nuk do doje ta përballoje dot. Sigurisht me moshën gjërat. Ndryshojnë. Një pyetje kot për kuriozitet. Thonë që në çdo institucion, jo vetëm polici, ka drejtorat e mërë unë, po më e rëndësishmi si rregulla është nën drejtori. A është e vërtetë? Jo, s'është e vërtetë. Nuk është e vërtetë? Jo. Në shumë institucione thonë që ligjin e bën nën drejtori, pavarësisht se thonë drejtori avu për t'u heqë, për t'u vu. Për mendaj aty avu nën drejtori, që më bë punt, më bë tenderat, më bë gjitha institucionet, se kam fjalën. Drejtori ka dy detyra, o të merret me punët që i delegon drejtori, o të merret me llafe. Si rregull me çfarë merret me drejtori? Si rregull me bit merret me punë. Me punë, rregull, dakor. Cili është shkrimtari jot i preferuar ose poeti jot i preferuar? Unë shqiptar. Shqiptar. E kam fjalën shqipni, ta lojmë për Shqipëri pak. Shqiptar si prozator, unë admiroj shumë Besnikun. Aha. Sepse e kam dhe mik, dhe e lexoj me shumë qejf çdo botim të ri që bën. Admiroj shumë Fatos Kongolin. Që kam lexuar gjitha veprat dhe më pëlqen. Nga poetët kam Fatos Arapin, Gjevaris Fahiun. Poeti më i madh shqiptar për ty? Për mua është Thishta. Për mua është Mjeta. Jo, nuk mund të daj. Nuk mund të daj. Mjeta është shumë, sigurisht. Mjeta është gjigant i poezisë shqipe, kam idenë që kanë bëu dash sa sheku i minar dhe tjetër. Nuk mund të ndaj. Mjeta pa dhe Fishta është gigant tjetër. Fishën e shirë më shumë. Bravo, nuk mund të krasësh kolonë. Ata gjitha janë kolonë që i bajnë gjithë të letësi në Shqipe. Mjeta, Fishta, mi gjeni e tjera. Mi gjeni. Pa, janë të papërsëritshëm. Ku ndjehesh më akoma? Kam një poezi për mi gjenin. Ke edhe poezi për mi gjenin? Kur kesh kohën, mund të lezoj. Do ta lexoj me kënaqësi për mi gjenin, se mi gjeni është poeti i shpirtit. Si më thon, kur isha student, mund të thirrshin mi gjen. Arsyeja pse më thirrshin mi gjen ishte pija shumë duha në okolit që shumë. Edhe shkruen atë ko, se gjithë në një tori, jemi një brez si kemi shkaravit, kemi hullë dhe ne ca vargje, ca reshta në për letra. E ku ndjehesh më rahat, më mirë, më komod? Në rrethin e poetve, apo në rrethin e kolegëve të policëve? Ku i gjenë vetin më shumë? Ku i e më rahat? Sigurisht, më, më rahat dhe më mirë jenë në rrethin e poetve. Në rrethin e poetve? Me gjitha të ti nuk i mungon në ambjenteve. Je i ftuar në gjithë ambientet, kjo tregon që ke pas shoqëri që kanë vlerësuar, kanë respektuar për sjelljen, për punën, për përkushtimin. Unë kur punoja drejtori përgjithshëm i policisë shtetit, aq pak kohë sa kisha në dispozicion, shkputesha nga ambienti punës dhe asnjëherë kafe ose në i drek me miqe me shokun s'kisha policë për rreth. Sepse atë moment doja ta shfrytëzoj me miq jashtë sferës policisë, edhe për të shlodhur, po edhe për qëndruar në realitetin e jashtë. Mirë, tani bëjmë një pyetje kështu të realitetit. Kemi një video, ta kërkoj mendimin si specialist i policisë, edhe si poet, si njerëz. Ti je poet i njëri herë së pari, dakor? Po edhe si specialist, si ish drejtor i përgjithshëm i policisë së shtetit. Regjia, të lutem pamjen. Merë, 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 merë,
Si e përkëthen? Herë parë që e shikoj këtë video, është në Shkodër. Në Shkodër ka ndodhë për para pak ditëve. Oficeri. Oficeri unë kam punuar me të. Dhe është oficeri mirë. Njërë tjapë opinionin e njohës personale që kam raport me detyrin që kam kryer atje. Kuptoj. Nuk din që rrethana ka ndodhë dhe e situatë. Nxjerrja e pistoletës nuk është e pranueshme në... Kur je... Jo, unë kam vetëm një pyetje. Do më thonë, kanë shku me mbledhë atyre që shesin duhan në rrugë, në Shkodër. Ka shumë familje të varfra që jetojnë duke mbjellë duhan në oborrin e tyre dhe dalin shesin duhanin e tyre në rrugët e Shkodrës. Kanë dalë me mbledhë duhanin dhe mu më shqetësoj një fakt, se mund të jetë dënueshme fakti që qytetarët i kanë hapë me zorë makinën dhe ja kanë marrë atë duhan që kanë sekuestruar policia. Mu më shqetësoj vetëm një problem, nëse qytetarët kanë bërë gabim, sipas ligjeve në fuqi, le të marrin dënimin e merituar. Mu më shqetësoj një problem. Një civil pa uniform policie. Nëse unë jam qytetar aty dhe shoh një civil që nxjerr armën dhe unë nuk kam asnjë lloj informacioni se kush është ky njeri që nxjerr armë. Për mu, oficeri policisë në atë ambient, ky oficer mendoj është i njohur. Kjo është fakultative. Po. Kjo është fakultative, edhe unë mund ta di që një rrugë ka tabelë ndalim qarkullimi, por nëse tabela s'e ekziston, unë futem. Ajo njëherë nuk është punë për të vajtë ai oficer atë. S'ka punë oficeri policisë. Me tatimet, me antikontrabandën. Fare. Por veprimi besoj që se duhet të kapen shumë element për të qenë të drejtë edhe me veprimet e Pierinit, po dhe me veprimet e qytetarëve. Ne ato element nuk i kemi, nga një kronik nuk mund të gjykosh tani se çfarë ka. Unë shoh arrogancë, më thanë të vërtetën, unë shoh arrogancë. Nxjerrja e armës së zjarrit në një ambient publik është e papranueshme. Por kjo, duke ditë gjithë karrierën e oficerit, të jetë ndëshkuese për karrierën e tij, ky veprim nuk mendoj, dhe ato që e kanë ndorë këtë punë mund ta gjykojnë më ndryshe se unë. Nuk po flasim për dënime, unë flas për këtë lloj veprimi nuk është normal. Po. Sepse shohim gjithnjë më shumë, me të thënë vërtetën, sjellje arrogante. Unë e di që ti nuk të pëlqen fare me pranu këtë gjana, sepse i bjen me kënë ish kolegë tuj shumica, por shojmë veprime arrogante nga ana policisë, dhe shojmë me këto njërës të varfër, me këto fukarejt e shkretë, se nuk shojmë dhe i veprime arrogante me nëj miliarder që ka vjedhë një 200 milion, që ka prish rrugën, që ka qa kanale. Për mua, një veprime tjilë du të ndëshkohat, pra që se i takon, por është një veprime i momenti që kur nuk mund të vlerësuar si duhet, nëse ka vepruar drejt apo gabim, por besoj që ky veprim nuk mund të krahasohet me oficer të inkriminuar. Jo, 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 nuk fola për inkriminim. Që fola vetëm për arrogancë. Janë të lidhur që dëgjojmë nga media me. Po, që janë të lidhur me kontratën. Fushat e Ashashit të tjerë. Eksakt. Këto gjëra duhet ndahet. Dhe unë mendoj që një hetim dhe një po ku po na shkon policia kështu me këto oficerë të inkriminuar? Kanë fillu fasadat edhe në polici, unë kam pa parada veshë, fasada. Në gjithë botën ka polis që janë dhe anti-shtetë. Pa tjetër, pa tjetër, nuk është se jemi ne fenomen, po këtu, duke u mushin si prija me hashash, dhe këte nuk po e themi ne, po e thotë policia, se po mjetë, po ne i tregojnë policia që jam mush, gjithë si prija në hashash. Kjo është e papranueshme. Dhe më dhe i lafdrojmi se për e korrim, për e shkatrojmë bashashin, edhe ka njëllë vetëm 0,2%. Unë nuk e di sa i malë pas ka kene 0,2%, shumë më burë. 12 tona tje, 15 tona tje, 2 tona tje. Po, a i 0,2% sa pas ka kene? Si mas informacioneve që ke? Suksesi është mos mbilë dhe e bimë. Eksakt. Jo që të porë. Si mas informacioneve që mund të keshë, se mund të keshë informacione, dhe ke kolegë njën e tjetën. A shtërit shumë si përfaqa e mjallë? Sigurisht që po. Është rritë? Po.
Zonja Zotri, kishim klasin, ti ishim me Ahmet Premshin, ish drejtor i policisë shtetit, tashmë futet brenda shkrimtarëve poet, do të kënaqem shumë atë për kur e shoh si poet. Megjithse edhe si drejtori i policisë shtetit ndjej respektin dhe konsideratën më të lartë. Falenderoj shumë që ishe. Faleminderit nga ju, suksese. Falenderojmë sponsorin ton Apkom që bën punë të realizimin e shkrinakull. Shkëputemi vetëm për 30 sekonda publicitet dhe kthehemi për pjesën tjetër të emisionit.